Allahun Azze ve Celle e falenderojmë, prej ti falje dhe ndim kërkojmë, salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, familjes të ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë ummetit të ti deri në ditën e gjykimit. Gjëmati ndërshëm, sot dhe të flasim për Ramazanin dhe simbolikën e këti ibadete. Njëra nga simbolikat e agjerimit të muajt të Ramazanit është sabri dhe durimi, që besimtari gjatë këti Ramazanit manifestoj sabr dhe durim, dhe se besimtari gjatë këti agjerimi du që të ndryshoj moralin e ti, du që të ndryshoj sabrin e ti, du që të ndryshoj durimin e ti. Pasi që ne gjatë këti muajt bekum, bëjmë sabr nga ushqimi, e lom hajën dhe pijen 15 orë e më tepër, për hirtë Allahut Azze ve Gjell, parashtrohet pyetja se ne, a jemi duke bo sabër me gjymtyrët e tona, a jemi duke bo sabër me gjuhët e tona, a jemi duke bo sabër me sytë e tonë, a jemi duke bo sabër me durët e tona, apo na, jemi agjerues të cilët vetëm e vetëm kanë betë me stomak të zbrast, apo me bark të zbrast. Besimtari i vërtet, agjerues i vërtet, agjeron dhe bën sabër. Besimtari vërtet, kur ai është agjërueshëm, nuk shon dhe nuk fyn. Besimtari vërtet i cili agjeron hakikat, nuk përlahët dhe nuk shtihet me besimtarët e tjerë. Nga se në hadithin e transmituar në Sahihun Imam Bukhariut dhe Muslimit, hadithin se në transmiton e Buhureira radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: فإن كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب فإن سابه أحد أو شاتمه فليقل إني صائم. أثت كردكوش تأجري فأكردكوش تأجري فلا يرفث ولا يصخب. Nuk shahët dhe nuk e ngrit zonin, nuk shahët dhe nuk pisket, nuk flet me zonë të nalt dhe nuk shtijet me të tjerit me fjal. Fe insa behu e haduhum au ka telohu, e nëse dikush vjen dhe e shan atë, apo e shtin dhe donë që të rihet me te, leti thot, inni saim, leti përgjigjet me ketë përgjigje, e jo t'ja kthejet të shamën dhe t'ja kthejet të mshumën, për leti thot, unë jam agjërueshëm, dhe është përsërit kjo fjalë treher, për me tregu rëndësin dhe vlerën agjëruesit, dhe për mi tregu se unë të shamën nuk ta kthej, jo sepse nuk di mu sha, jo pse nuk di mu rej, por për shak se jam agjërueshëm, dhe se unë si Ramazani dhe si agjërues, nuk ja lejoj vetë vetës që ta kthej të keqen me të keqe, nuk ja lejoj vetë vetës që të rejmen ta kthej me të rejme. Këtë po i thamë nga se ka ankesat të shumë të nga besimtar të ndryshëm, të cilët po të regojnë raste dhe ndodhi të shumë të cilën janë duke na ndodhë gjatë muajt të Ramazonit. Nëse jashtë Ramazonit rihen diherë në ditë, jenë brenda Ramazonit rihen 4 herë në ditë apo 6 herë. Besimtari agjërues nuk ja lejon vetë vetës që të thotë më ka zonë Ramazoni, por se besimtari vërtet, agjërues i vërtet, kur ai është agjërueshëm, thot, hoxha, unë Ramazan jam dy fysh sabërli, unë Ramazan dyherë diroj me msha dikush, unë Ramazan duroj që dikush edhe me mamshu në shpull, dhe nuk ja ktheja ati, për shak se ne jemi agjërueshëm, dhe se ne me këtë agjërim, tregojmë sabrin tonë në gjitha aspektet, tregojmë sabrin tonë në gjitha mënyrët, tregojmë se jemi sabërli, kur edhe na shan dikush, tregojmë se jemi sabërli, kur edhe na shtyn dikush, por nëse ndodhe dhe me nara dikush, na bëjmë sabër dhe durim, sepse jemi agjërueshëm. Allahumme se bëf që dy agjërueshëm, që të ndodhin me një rrugë të ngush me dy kere të cëtë nuk kanë mundësi me kalu. Allah mu se boftë ndodhe kjo, për shak se asë njoni nuk je për usat dhe shansë që ati tjetrit të kaloj. Nuk je për parësi që ati tjetrit të kaloj. Allah i të mu se boftë që një agjërueshëm të kaloj me makine tjetri në kombë, në vendet ku ka zebra. Nuk banë sabër aji Ramazanlia që tjep sabë, që tjep për parësi ati të kaloj në rrugën e ti. Sa rahje na ka ndonë dhe Ramazan, o gjëmatë. Sa probleme na ka ndodhë Ramazan, sa musliman të cilët kur nuk bajnë altia, kur vjen Ramazoni i vnojnë në kuk altijat me edhe duke thonë për çdo rast të hoqë, se jam shumë Ramazan li e ka qishit shtajnë Ramazan. Por ta di se edhe ti e pri atinve qishit live, dhe ta di se edhe ti nuk jem hijet kur e ke vëndu në kuk,
altijen, për kanë një ke dhundu ketë, për kanë një duke bo këta, për kanë një duke bo këtë azërlëk, për me vra Ramazanlijen, për me vra dhe re shokun tëndë, vlaun tëndë, mikun tëndë, për shak se je agjerueshëm. Jo vallaj Ramazanlijen nuk e lejon vetë vetës ketë, nga se Ramazanlija e vërtet, është më shumë e më shumë sa vërligja të agjerimit të ti. E të mos bojmi na pre atyre të cëtë, e djegi mundin ton me durte tona, mundi cili është 15, 16, 17 orë, pa haje dhe pa pije dhe në fond, për shak të një gabimi, cili gabim e ka sa bërsëzdëk emrin, na ta djegin shpërblimin e Ramazanlijës ton. Nga se si shpërmendëm maheret, Ramazanlija nuk shahët, Ramazanlija nuk fynë, Ramazanlija nuk rehet, por edhe nëse ndodhë që dikush ta shaje, apo ta rehet, a i ja këthen përgjigjën dhe i thotë, unë jam Ramazanli, dhe ketë Ramazan nuk ja kthej dhe nuk ja leje askush që të ma marë në përkom. Thot Sufjan ibn Ujejne, thot në ditën e gjykimit, kur kanë me dalë musliman para Allahut Azzogjen, kur kanë me dalë besimtar të agjëruesit para Allahut Azzogjen, thot atyre kanë mjë hargju gjitha shpërblimet për shak se kanë bo disa gabime. Ama thot nëse Ramazonin e kanë agjëru me sabër dhe durim, ashtu si ju ka hije, thot Allahu Azzogjen, ka me marë Ramazonin e tyre dhe agjërimin e tyre, ka me vëndu me një onë të vagës dhe peshorës së ditës së gjykimit, edhe të Ramazonin i tyre, Ramazonin i tyre, i cidi akon me sabër dhe durim, ka me peshu dhe ka me randu, dhe Allahu Azzogjel hatri Ramazonit që akon me sabër, ka me afal këtë gjunaf, ka me afal këtë gabimet, ama këtë besimtar që ka bo, ka agjëru me sabër dhe durim, agjërimi i ti akon hakikat, a ka pas gjunajt të tjera, pa ka pas gjunajt të tjera, a ka pas gabimet të tjera, ka pas gabimet të tjera, nga se është njeri dhe gabimtar, ama qka? Në Ramazan është konë sabërli dhe durimtar, edhe Allahu Azzogjel, hatri i kësaj, ja ka falë gjitha gjunat, thot, Allahu Azzogjel, innema ju wafë sabirune e gjrehum bigajri i sab, thot të adini, se Allahu Azzogjel, sabërlit kam i shpërblin ditën e gjykimit pa hesab, pa numër të cëtë nuk ka mundësi askush me numru, për këtë shak Allahu Azzogjel ka thonë bigajri i hesab, pa numër askush s'ka mundësi që me përkufizu, pa kufizime dhe pa numrime, që me tregu se besimtari cili është sabërli, Allahu Azzogjel atë besimtar e numron, e shpërblen pa numër dhe pa kufi, e gjithë kjo për me kuptu ne, të cilët agjërojmë se nuk du që të ngutemi në Ramazan, dhe se në Ramazan du të mu bo ma sabërli, nga se simbolika agjërimi të Ramazanit është që ne të jemi sabërli dhe durimtar, dhe të i përbëdhëm dhe durojmë gjdo sprove dhe gjdo sfide. Lusim Allahun Azzogjel që gjithve neve të nëjë mundësoj që në Ramazan të jemi sabërli, që këtë agjërim dhe këtë ibadet të madhë që jemi duke kry, Allahu Azzogjel të nëjë bëj kabul dhe makbul, dhe për në fund pasi që jemi në Ramazan, të mos harojmë që të bëjmë doa për vlezrit e tonë që janë në Siri, të cëtë kam probleme dhe telasha të shumta, të cëtë jetë, të cilët të lashe dhe probleme ju vinë nga disa zulumqar, krijetar të tyre, të cilët kanë marrë në përkom derin, kanë marrë në përkom gjakun, dhe se ne si besimtar dhe si vlezër të tyre, kemi për obligim dhe detyrë fetare që të ngrisim durt lartë dhe të themi, o Zot, lehtësova vlezërve tonë që janë në sëri, o Zot, lehtësova të lashtë atyre, o Zot, rahatoj nga këto zullum qartë të kanë marrë në përkom derin dhe gjakun e muslimanve, dhe o Zot, lehtësova dhe mundësova që sa ma shpejt ta kryin këtë të lashtë dhe bela. E ku nuk au një hadha, o stakfiru Allah e li, o lëkum, fë stakfiru, innehu hua l'gafuru rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا
باطلة باطلة وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا